Më shumë se 100 shtëpi janë shkrumbuar nga flakët që kanë goditur shtetin e Viktorias në jug të Australisë. Zjarri ra pas një rufeje edhe më pas u përhap pas serës së fortë, ndërsa mijëra rezidentë turistë vijonin festimet për Krishtlindjen. My family's at Avoca and on the way. Zyrtarët konfirmojnë se janë evakuar 1600 persona dhe se nuk raportohen të lënduar. Për të vënë në kontroll flakët që kanë shkrumbuar 2000 hektarë, janë angazhuar 500 zjarfikës, 60 makina dhe 18 mjete fluturuese. Ata po punojnë nga toka dhe ajri për të çuar zjarrin, ndodhëse sipas ekspertëve për këtë do të duhen disa ditë.